Dijen tuaj edhe në ato që në basë nuk e pranoni për media dhe në basë është e drejt, a mendoni se ka qenë zgjedhje e duhur e gjikurisë si kandidat nga ana e opozitës për ballë Angel Tavo, si njëri që, një individ që ka patur një karierë politike dhe një terrenin politike, një sa e vështirë është pjesa e terrenit dhe deri rruga që shkon deri tek elektorati për ta përkthyer me pas besimin dhe programin tënd në vota, në një kohë që gjikuria nga ana tjetër ishte person jo politik, person që mbase nuk e njihte elektoratin dhe nuk kishte jetuar, pra mbase që ishte më në brendësitë të problematikave që çdo ditë haseshin qytetarët e bashkisë i marë. Mund të ishte kjo një ndër pikat kryesore që mbase ka penalizuar? Mendoj që jo, ose të paktën nuk është faktor determinant. Duhet kemi parasysh diçka. Nëse kandidati Petro Gjikuria ishte nga ndërmimi po jetonte në Washington, kandidati tjetër nuk ishte fare nga asnjë nga 21 fshatrat e bashkisë i marë. Por një terrenin politik, mënyrën se si funksionon politika në vendin ton, është më shumë pranë elektoratit. Edhe diçka tjetër. Unë mendoj që për cilësi personale, Petro Gjikuria ishte një kandidat perfekt. Ishte një burr babaxhan, në kuptimin bio të fjalës, sigurisht shumë fenomene shqiptare i dukeshin të çuditshme, po kjo nuk është faj i ti, kjo është cilësi e ti. Pa diskutim që cili do që të ishte kandidat me një shtetë për sipër, do të kishte të vështirë. Edhe unë që ligjyroj këtu para ju shtani, do të kisha po kaq të vështirë. Më besoni, cili do që të kandidonte prej nesh, do të përballej me të njëjtin terren. Do të përballej me një shtetë sipër vetes, dhe nga ana tjetër një shtab elektoral, modest, parti opozitare që kanë më shumë se një dekadë në opozit, ku gjithçka është në minus. Pa diskutim që po, ka analizë cila nuk bëhet për mediat, dhe mos prisni ta bëj dhe unë këtu, në momentin që do mblidhet kryesia e Partisë Demokratike në Himar, apo nëse dikush nga drejtuesit politik do të na thras të na pyes, sigurisht edhe ne do të japim argumentat tona të këtij rezultati. Patjetër që unë do t'i them në publik ato çfarë thuhen për publikun, ato çfarë nuk thuhen do t'i them brenda strukturave të Partisë Demokratike, edhe pse vazhdoj të besoj që në mak, edhe nëse ne do të kishim një angazhim tjetër, nuk mendoj që ne do të arrinim do të dilim fitues duke pas parasysh çfarë kemi parë përballë. Shikoni, unë nuk di rezultatin sepse nuk kam pranuar të dëgjoj asnjë shifër nga 36 kutite që në zvotimit. E dini që në Borsh nuk gjeja dot komisioner, si është e mundur që në një fshat, ku Partia Demokratike në vitin e kaluar kishte 300 vota, unë sigurova vetëm 3 komisioner, nga 12 që më nevojiteshin. Kaq terror kishte zhvilluar e Dirama, kaq terror psikologjik kishte ndodhur në atë zonë, sa që ne u detyruam të importonim dhe komisioner. Në këtë teren kemi bërë fushatën. Në këtë terren kemi operuar politikisht. Për këtë terren nuk mbase deri diku nuk mund të konsiderohet kjo apo të lexohet si mungesë e simpatizantëve apo individ që besojnë në filozofinë tuaj politike se sa tek pjesa e terrorit që e lidh me Partinë Socialiste. Është mundur që të japin votën dhe spranojnë të shkojnë komision. Mund të më jepni një shpjegim të lutem? Me që e ndiqni këtë logjik? Është zgjedhje personale, ka përshtypjen e individëve që nuk duan të angazhohen në këto procese zgjedhore. Ama ushtrojnë të drejtën e tyre të votës si qytetarë. Patjetër, do të thotë që individët e dinë me kë përballen. E dinë me kë përballen. Përballen me administratën e bashkisë që i gjeje si minjë në çdo qendër votimi, në 36 qendrat e votimit, përballeshin me administratën e institucioneve qendrore që i gjeje gjithkund. Përballeshin me zyrtar të lartë të gjitha niveleve lokal dhe qendror që i gjeje gjithkund, me patronazhist, me spiun në çdo qendër votimi, me këta përballeshin. Dhe mos mendoni që njerëzit janë në një farë mënyre dinosaur që mund të rezistojnë. Jo. Patjetër që kërcënohen. Po si mund të zhvillosh zgjedhje në periudhën e sezonit turistik? Po kjo është diskutim se besoj në shumë studio televizive dhe në shumë fasha kemi diskutuar këtë gjë, pse u vendos kjo datë në një kohë që jemi në kulmin e sezonit turistik. Unë do një detaj tjetër të lutem Skerdi. Kisha komunikimin, po.
Biznesi i turizmit në këtë periudhë të vitit kërcënohet. Në muajin prill, kur ne bënim fushatë për Belerin vitin e kaluar, biznesi i turizmit ishte i kyçur. Ndërsa sot biznesi i turizmit i shkon AKU-ja, i shkon Inspektorati Mjedisit, i shkon tatimet, i shkon sigurime shoqërore. Presioni jashtëzakonshëm. Do të jetë në fokus kryesor turizmi me atë që tha zoti Tavo ditën e sotme gjatë deklaratës së tij. Do të fillojmë njëherë punën që ditën e sotme dhe prioritet do të jetë puna në sektorin e turizmit në një kohë që jemi në pikën e sezonit turistik. Dua vetëm një detaj tjetër të lutem Skerdi. Paka raste të nisim bisedën së bashku, kisha një komunikim me dy kolegët e mi që kanë ndjekur të gjithë procesin zgjedhor dhe të numrimit të votave në Himar, Ardit Hoxha dhe Eriko Gaba, ndërkohë që Eriko më konstatoi se para zyrave të Omonjës ishte një qetësi, nuk ka parë asnjë individ apo simpatizant të mundemi të koalicionit Bashkë Fitojmë në një kohë që jemi vetëm shumë pak orë, shumë pak momente në fakt pas rezultatit final. Në një kohë që nëse do të kishte fituar zoti Gjikuria, aty do të kishim pas do të kishim parë në fakt masivitet, ovacione, njerëz që festojnë. Pse kjo lloj qetësia? Pse kanë humbur, kemi humbur, s'ka që thjesht, ç'a të bëjmë? Bëjmë fest. Të bëjmë fest fitojë Tirana. Cila do të jetë ardhmja politike tashmë zoti Gjikuria? Ai Tavo pra si kryetari i bashkisë sërish për të disatën herë artikuloi, mund të themi, kërkesën apo ofertën, nëse mund ta konsiderojmë të tillë, ndaj zotit Gjikuria që nëse nuk do të largohet drejt Amerikës ku ai jeton dhe punon, mund të bëhet nën kryetar i bashkisë Himar. Si shikoni ju këtë deklaratë të artikuluar disa herë? Sinizëm i panevojshëm, mendoj që do të ishte nuk e di kush e këshillon për këto gjëra, për këtë lloj deklaratash jashtë çdo lloj niveli. Mendoj që është cinizëm i panevojshëm dhe un vet nëse do isha në vendin e zotit Gjikuria do ndihesha i fyer dhe nuk lidhet me personazhet kjo, por lidhet me filozofinë politike. Petro Gjikuria e vendos vet nëse qëndron në Shqipëri të angazhohet politikisht me këtë teren që pa apo largohet drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është zgjedhje tërësisht e tij personale. Nuk di çfarë të komentoj pastaj për këtë, për pjesën e karrierës së tij. Ndërsa për arsyet që i kërkohet të punojnë bashki, po e kam një koment. Aq shumë e kalbur është Partia Socialiste e Himarës në korrupsion dhe në diskreditim total, saqë për të punuar në bashki kanë filluar na bëjnë ofertë neve, siç po i bëjnë ofertën Petro Gjikuris, sepse e kuptojnë se çfarë po ndodh. Fakti që nuk e gjetën kandidatin socialist nga Himara, po deshën ta sillnin nga Dropulli, tregon që Partia Socialiste e Himarës është thjesht një kalbëcir totale dhe i referohem këtu dosjeve të korrupsionit, dhe s'po bëj metaforat të tjera, dhe e ri përsëris, përfundoi procesi zgjedhor, tani ka punë SPAK-u. Ata që unë thash më herët, nuk do t'ju ndahemi. Jorgo Goro në burg, Arqile Bolano që do vej në burg shumë shpejt, do ketë edhe shok të tjerë. Skerdim. Është mbledhur Këshilli Bashkiak për të dhënë fshat turistik kryetarit të Këshillit Bashkiak. Nga dita e sotme, me çfarë ka ndodhur në këtë proces zgjedhor, do të shoh bashk do, me të do takohemi në dyert e SPAK-ut. Skerdi, i gjithë procesi zgjedhor është ndjekur nga kolegët e mi dhe operatorët dhe i vetmi individ që ka qëndruar në vend numërim të votave ka qenë Petro Beleri, pra deri në votën e fundit të hapur nga kutitë e votimit. Pse ishte i vetmi individ që ka ndjekur procesin zgjedhor deri në fund? Po nëse do më kishte pyetur mua, unë do i kisha sugjeruar të mos kishte pritur, po. Është zgjedhje personale e Petros, nuk kam çfarë të komentoj se ke parasysh janë thjesht ndjesi personale. Ndërkohë në deklaratën e zotit Tavo, në fund tha që nuk ka fest, më njëherë do të filloj puna dhe prioritet është sigurisht turizmi. A mendoni se mund t'i druhej zoti Tavo në një kohë që mund të kishte festa, apo mund të themi një organizim nga ana e Partisë Socialiste përfituesin dhe që tashmë morën në bashkinë e Himarës, mund t'i druhej një incidenti të natyrave të ndryshme nga ana e kundërshtarve? Po duke parë rezultatin e zgjedhjeve në Himar, dhe tani duhet të referohemi Himarës si lokalitet, kuptohet qartë se pse duhen shmangur të tilla situata. Partia Socialiste në Himar nuk do fitoj, dhe këtu i referohem Himarës si lokalitet tani më, jo si është bashkisë. Partia Socialiste nuk do fitoj kurrë dhe
Edirama nuk fiton kur një marë. Dhe kjo është arsyeja sepse shumë mirë që i kanë shmangur, shumë mirë që i kanë larguar këtë pjesë. Pastaj, kur bëjnë si shumë të angazhuar me këto, me punët e bashkisë me këto, unë nuk e di me këtë do angazhohet sepse, dhe ku do angazhohen, sepse në zyrat e, në një pjesë të zyrave të bashkisë, kanë ngel vetëm muret, sepse dokumentat i ka sekuestruar BKH-ja në, kohë, në sistem periodik të caktuar. Që që mendoj që e ri për sëris për herë të tret ose të katërt. Baroj procesi zgjedhor, tani ka punë drejtësia. Dhe më duhet një spak më vete vetëm për problematikat që ka shkaktuar Edirama dhe të ngjashmit apo çfarë pastojnë atë në bashkinë e Marës, në territorin e bashkisë së Marës.